Trainer? Është Peter Platzmann. A ky është Peter Platzmann për kthysi që i gjermanishtes? Ky. Ky vinte mas ekipit ton. Ky ishte njeriu që na dashuron dhe na. Tani edhe sot e kësaj dite. Si ishte basketbol kryeministri? Si ka qenë? Çfarë lojtari? Lojtari PSS, lojtari PSS Dinamo, si pa diskutueshëm. Në këtë vit ka qenë ka ardhur me kur ka ardhur në ekip, domethënë erdhi me një qik lafe, publicitet që u bote atere, se i thoshin që ti ke ardhë me miket, ke ardhë këshu e ke ardhë ashtu, por a i të reguj që nuk ka ardhë ashtu. I të reguj gjithë skuadrës, por dhe të parit ma ka të reguj dhe mu, tha unë tha, në qoftë se unë do bëj një mungesa, unë nuk do t'jem më lojtari e ekipit kombëtar. Dhe këtu që ka qenë trajner, Astrid Greva me Buja Sheon, të dy trajnerët tanë, kur e kanë fut në lojë dhe ata nuk e kanë besu që ky do loste në ato ndeshje shumë mirë dhe ka merituar me thënë të drejtën. Po që vërtet kjo shpreha që ne dim që ky ka thënë Sander Damon, Biu, Astrid Zaganjori, Gaz Qaqe, Sander Damon, Sabri Rustemi dhe Edi Rama dhe Piro Papa ishim qëndrat e ekipit kombëtar. Është vërtet që në një moment Rama ka thënë atë kohë kur grumbullohej që do luaj vetëm po doj Gasaçi që ty në ekip. Jo, nuk ka thënë kështu. Se ka qenë ngjarje, i ka thënë, në qoftë se nuk më pranon kapiteni i skuadrës së ekipit kombëtar. Ishte ti? Unë nuk mund të vi me mik në ekip kombëtar. Këtë ka thënë. E ti e pranove? Unë i thash, nuk je i pari dhe i fundit që vin me mik. Por ekipi kombëtar i ka dyert e hapura. Dhe ai tregoi që meritonte vendin e gjithë. Edhe lojën ekipe. Tash ti ne mund të themi, hajde themi ç'a duash, por kjo është realiteti. Vazhdojmë gjithmonë, jemi në këtë fazë dhe ndeshjen me Partizan e Beogradit. Kjo është fotografi gati historike, ëh? Po, kjo është fotografi që ne kemi luajtur si Amerikë, po është ajo që thotë Partizani Beogradit ka qenë kampion në Europë. Jugosllavia e ato viteve ka qenë numër 1 i botës, ka dalë dhe kampion bote kur nuk lundë Amerikat, kuptohemi, sepse para Amerikanëve nuk del njëri, por normalisht kjo ka qenë një neshe shumë e madhe me dy partizanave. Po, pra po. Dhe në këtë neshe, nuk duhet, unë e kujtova në fillim, Kastriot Mushi. E qartë. I Çanoviçi shqiptar. Sa viti është kjo foto, Gaz? Kjo është në 79. Ne si kemi dalë me këta? Ne kemi dalë rezultati në Tiranë. Ka dalë 100 me 97. Kurse dali Pagiçi... 197 për ne? 100 ata, 97 ne. Por imagino ti bësh 97 pik Partizanit, kampionit botës, nuk është pak. Një dhe dyta, ki qanë dali Pagiçi, që ka qenë dhe ka lujtë në Tiranë, se nuk lujtë në Beograd. Kur lujtë në Tiranë, e ka shkryt me... Dorë, e ka vëdhë dhe firmën dhe ka thonë, kjo neshe dhe dali 99-97. Edhe ka një nga tifos të Partizanit, Ligor Qarfozi, në nënshkrimin me dorën e dali Pagiçit. Ani, të futemi cike, se në fute kjo nostalgia e basketbolit që ne fillonim të shionim. Gaz Çaqi me një lojtar të madhë. Ky është një farë... Niko Gallis. Niko Gallis. Për ne që e ndishtim basketbolin në këto ko, është emri madh i basketbolit grek. I kampionatit e Europian, ky e kanë zjerë Greqin për herë të parë kampion në Europa. Tu jemi në Shqipëri dhe ne luanim kundër Greqisë, mos gaboj? Po, kundër Arisit Selanikut. Arisit Selanikut, ne jemi ndeshur disa herë me Arisit Selanikut, ata kanë pas skuadrë shumë të madhe. Këtu janë eliminatorët për Kupën e Europës, apo jo? Për kup kampionet e Europës, ku këta mas kësaj ndeshje, që është kjo foto, këta vitin tjetër ka ndër kampion e Europë. Atere, me që nga fute ke Gallis, ajde ndalojmë ke ca emrat më dhejmë basketbolist në Europë, që janë të kësaj periude dhe që janë të më dhejmë. Dhe me thënë, kemi Jugoslavi njerë ka qënë, Draža Petrović. Vlade Divac. Divac, bu. Se kjo është emri parë. Po, ha. Sepse të ndjerit Petrović u prej rruga në mes. E mështë. Se Vlade Divac bëri namin në NBA. Toni Kukoc. Toni Kukoc që ka lujt me Jordan në Mosarën.
Në Rusi ishte Sabonis. Sabonisi që Amerikani bëri, i rregulloi gjurin, i operoi dhe ai mbas 2 vitesh ka rraf skuadrën në lojrat olimpike të në Japoni. Që basketbollin atë kohë që shumë i dashur, ne e shikonim në televizion Sabonisi dhe shihonim. Sabonisi ishte i lojtar që në ato vite bënte këto që bën NBA sot.